Surja El Kehf Shpela me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit më shirë plotit Gjdo lavd dhe falenderimi për ketë Allahut I cili i shpalli robit të vetë Muhammedit Një liber të dëlir nga gjdo shtrembërim Një liber të drejt për të paralajmëruar në përmjet tij dënim të ashpër për jo besimtarët dhe për të dhënë lajmin e mirë besimtarëve të cilët bëjnë vepra të mira se për ta do të ketë një shpërblim të bukur gjenneti në të cilin do të qëndrojnë për herë si dhe për të paralajmëruar ata që thonë Allahu ka një birë ata nuk kanë kur farë djenie për këtë, as etërit e tyre, sa fjalë e rëndë është ajo që del nga goja e tyre, ata flasin vetëm gënjështra. A mos valë do të vrasësh vete nga pikëllimi, nësa ata nuk besojnë në këtë fjalë Kur'an. Çdo gjë që gjendet në tokë, ne e kemi bërë stoli për të, për të provuar se kush prej tyre punon më mirë. Dhe ne do të bëjmë të shkret gjithë shka që gjendet në të. Wall, a me ndonë ti se banorët e shpelës dhe rakimit ishin një qudi nga mbrekulit tona? Kur disa djelë mosha u strehuan në shpelë dhe thanë, O zotë yën, në epë më shirë nga ana jote, dhe përgatit të na për sjelje të drejt. Ne u ambullum veshët atyre, duke i lën të flinin në shpel për shumë vjet. Pas i ngritëm, për të marrë vesh se cilin nga të dyja grupet, do të avlerëson të më mirë sa kohë kishin qenë të strehuar. Ne po të tregojmë ty historinë e tyre si pas së vërtetës, Ata ishin djelmosha që besonin në Zotin e tyre dhe ne i forcuam në rrugën e drejt. Ne i forcuam zemrat e tyre, kur unë e than, zoti ynë, ë zoti qiej vë dhe i tokës, ne nuk do t'i lutemi asë një Zotit tjetër përveç ti, sepse atëherë do të thoshin një gënjeshtër të madhe. Ky popull i ka zgjedhur në vend të ti zotat të tjerë. Ndonëse, ata nuk u sielin dot as një provë të qartë. E kush është keqë bërës më i malë, se a që trilon nga njështra për Allahun. Kur ju t'i lini ata dhe gjithë shka që adhorojnë në vend të Allahut, gjeni strehë në shpelë, zotë juaj, do t'ju mbuloj me mëshiren e ti, Dhe do t'ju përgatis mënyrën nga e cila do të keni dobi Ti o Muhammed Do t'a kishe par djelin kur linte Se si anohen nga djathëta e shpelës e tyre dhe Kur përëndon te Ata i linte në anën e majtë Ndërko që ata gjendeshin në mesin e saj Kjo është nga shenjët e Allahut Sa për atë që Allahu e uzon në rrugë të drejt, pikërisht ajo është i uzuar, e sa për atë që ajo e lë në humbje ti me siguri, nuk do të mund të gjesh mbrojtës që ta uzoj. Dhe po të kishe qenë atje, do të mendoje se ata ishin zgjuar, por ata ishin në gjumë, ne i rotulonim ata herë në krahë të djathët, e herë në të majtë, Kurse qeni i tyre rrën të shtrir me dy këmbët e para në hyrje të shpelës Si kur t'i kishtë e parë, ti do të ikje nga ata dhe do të kaplon të frika Kështu pra, ne izgjuam që të pësni njëri tjetrin Njëri nga ata tha, sa keni ndenjur në gjumë U përgjigjen, kemi qëndruar një dit a një pjesë të ditës Disa thanë, Zoti juaj e di më mirë se sa keni ndenjur. Dërgoni njërin prej jush në qytet me kët monedh argjendi tuajën e le të shikojë se cili ushqim është më i pastër. Le të sjell diçka prej tij, le të sillet mirë dhe askush të mos marrë vesh për ju. Me të vërtetë, nëse ju zbulojnë ata do t'ju gjuajnë me gur, ose do t'ju kthejnë me forcë në fene tyre, dhe atëherë nuk do të shpotoni kur se si. Dhe kështu, ne bëm që ata të zbuloheshin, me qëllim që të dihej se premtimi i Allahut është i vërtet dhe, që të mos ketë asë një dyshim në për orën e kiametit, sa ajo dhe të vij. Kur ata, banorët e qytetit, po haheshin me njëri tjetrin për këtë rast, disa thoshin. Ndërtojën e atyre në hyrje të shpelës një ndërtes, zotë i tyre njehë më mirë ata, ata që e fituan qështjen e tyre thanë, ne do të ndërtojmë një faltore mbi ta. Do të thonë, Ata ishin tre veta e qeni i tyre ishte i katërti. Disa do të thonë, ata ishin pes veta e qeni i ishte i gjashti, duke ha për atë që është e fshet, kurse të tjerë do të thonë. Ata ishin shtatë veta e qeni i ishte i teti, thuaj o Muhammed. Zoti im, e di më mirë numrin e tyre, vetëm pak veta dinë diçka rreth tyre, dhe mos polemizor rreth tyre, përveç se në mënyrë të përcept dhe për ata mos pyet askënd. As njëherë mos thuaj për qëfar do gjëje qoftë, se me siguri që nesër do të bëj këtë, pashtuar në dasht Allahu. Dhe, kur të harash të thuash në dasht Allahu, kujtoj e Zotin të ndethuaj, shpresoj se Zoti im do të më ullzoj në atë që është më e mirë Dhe më e dobishme nga kjo Ata qëndruan në shpelën e tyre 300 vjetë djelor duke shtuar nëntë për vitet hënore Thuaj o Muhammed Allahu e di më mirë sa kanë qëndruar A ti përket fshehtësia e qjejve dhe e tokës Eh, sa mirë sheh ai Shdojë dhe sa mirë dëgjon Njerëzit nuk kanë tjetër mbrojtës përveç ati dhe a i nuk e ndanë me askën pushtetin e vetë. Dhe lezo, atë që të është palur ty nga libri i Zotit tëndë, askush nuk mund të ndryshoj fjalet e ti, dhe ti nuk ke për të gjetur kur far strehe përveç se tek a i. Dhe qëndro me ata që i lutën Zotit të vetë në mëngjes dhe mbromje, duke dëshiruar fytyrën kënaqësinë e tij dhe mos i shmang syt nga ata tek të tjerët, duke dëshiruar stolit e shkëlqimin e kësaj jete, mos dëgjo atë zemrën e të cilët ia ja kemi lënë mos përfillës ndaj përmendjes sonë, e që shkon pas dëshirave të veta, duke shkelur çdo kufi në veprimet e veta. Dhe thuaj E vërteta është nga Zoti juaj. Kush të doj le të besojë, e kush të doj, letë të mohoj. Ne kemi përgatitur për mohuesit keqë bërës një zjarë, që do t'i rrethoj nga të gjitha anët si qadra, nëse do të kërkoj në do të jepet një ujë si dzehja e shkrir që do të apërcoloj fytyrat, sa pjetë mërshme është ajo, e sa strehim i keqë është ajzjarëi. Sa për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, sigurisht që ne nuk do të ahumbim shpërblimin punu mirëve. Pikërisht, atyre u përket gjenet i adnit, në për të cilin rjedhin lumenjë, ata do të stolisen atje me bylyzyk ari dhe do të vishen me robat të gjelbra prej mëndafshi të hol dhe armaci, duke ndenjur të mbështetur në shtretër të lartë, sa shpërblim i mrekulluashëm dhe sa vend banim i bukur. Dhe je po atyre si shembul, ndodhin e dy njerëzve, njërit prej tyre ne i kishim dhën dy kopsht e vreshtash, që i kishim rrethuar me hurma, e mi dystyre kishim bërë fusha drithi, të dy kopshtet jepnin frutet e veta, pa u munguar asgjë dhe bëm që mi distyre të rridh të një ljumë. A i pati prodhim të bolshëm dhe i tha shokut të vetë, duke biseduar me të, unë kam më shumë pasuri se ti dhe kam rreth më të fortë. Pastaj hyri në kopshtin e vetë dhe duke qeni pa drejt me vet vetën, tha, unë nuk mendoj se kjo do të shkatrohet ndo njëherë, dhe nuk mendoj se do të arri ndo njëherë ora e kiametit, por edhe nëse do të më këthejnë të zotim, sigurisht që do të gjej një vend më të mirë se ki kopësht. Shoku i ti i tha, duke biseduar me të, e mohon të atë, i cili të ka kryuar nga dheu, pastaj nga pika e farës, dhe të bëri më në fund njeri të plot, sa për mua, unë besoj se Allahu është zoti im, dhe zotit tim unë nuk i shoqëroj asë kënd në adhurim. Do të ishte më mirë për ty, si kur të kishe thënë, kur hyre në kopshtin tëndë, Kështu ka dashur Allahu, nuk ka fuqi përvec se në përmjet Allahut. Nëse ti sheh se unë kam më pak pasuri dhe pasardhës, dije, Zoti im, mund të më jabë diçka më të mirë se kopshti ytë. Ndërsa, në kopshtin tëndë, mund të dërgoj një shkatërem nga qieli e të gëdhi rrafsh pa azgjë, ose të bëj që uji i ti kopshtit të humbas në thellësi e të mos mund ta gjesh kurrë më. Dhe pasuria e tij e mohuesit u shkatërrua. Kursa ai e rrehte duart për gjithçka që kishte shpenzuar në të pronën e vet, e që tashmë ishte shkretuar nga rrënjët dhe thërreste ah, sikur të mos e kisha shoqëruar Zotin tim askënd. Kështu, A i nuk pati kur farrethi që të ndihmon të nkundur Allahut dhe asë që ishte në gjendje të mbron të vetë vetën. Në një rast të tilë, mbroj kja vjen vetëm nga Allahu i vërteti, a i është më i miri për të shpërbluar dhe je për më të mirë. Je po atyre shembulin e jetës së kësaj bote Ajo është si ujë që ne e lëshojmë nga qeli, bimësia në tokë përzihet me të, por pasta i bëhet si bar i thatë të cilin e shpërndan era. Allahu është më i fuqishëm për gjdo gjë. Pasuria dhe djemt janë stoli e jetës e kësaj bote, por veprat e mira që mbeten për herë, janë më të mira të zotët e ytë, sa i përket shpërblimit dhe janë më të mira sa i përket shpresës për shpëtim. Ditën kur ne do t'i shkuli malet, do t'a shohë tokën të zhveshur dhe do t'i tubojmë të gjithë njerëzit palën askën prapa. Ata do të silën të radhitur para zotit tënd e do të thuhet, Tashmë në erdhët. Ashtu si që kemi kryuar herën e parë, ndonë se ju o ju besimtar, pretendonit se nuk do të ju caktonim një takim rinjalljen. Dhe libri i veprave të tyre, do të vihet për para, e do të shohësh gjuna shqarët se si do të të mërohen nga ato që gjenden në të, dhe do të thonë, të mjerët ne, qëfar është kjo lyber që nuk pas kalen as një vepër të madhe apo të vogël pa është shënuar atë? Aty do të gjenjë të shënuar gjithë shka që kanë punuar. Zotët ytë nuk i bën pa drejtësi as kujtë. Kër u thamë engjive, përrolën i nësejsh dhe para ademit, ata u përrolën përveq i blisit. A ishte një nga gjindet dhe nuk i u bind urdhrit të zotit të vetë, atëherë, a do të mërnit atë dhe pasardhësit e ti për mbrojtës në vendin tim, edhepse ata janë armisht tuaj, sa këmbimi shumëtuar që është ky për keqë bërësit. Unë nuk i bërë ata dëshmitar të krijimit të qjejve dhe të tokës, e asë të krijimit të vetë atyre, dhe sigurisht që unë nuk mund të marë si ndihmës ata që qojnë të tjerët në humbje. Ditën kur ajë, do të thotë, thyrën e ata që ju mendoni se janë shokët e mi, ata do t'i thërasin, por nuk do të marën për gjigje prej tyre dhe ne do të vendosim dërmjet tyre barjerë. Të leqtë, do të shohin zjarin dhe do të binden, se me të vërtet, do të bjen në të dhe nuk do të gjenë largim prej ati. Sigurisht në këtë Kur'an, ne u kemi shpjeguar njerëzve zhdolloj shembuli, por njeri ju kundërshton më te për se zhdo kryes tjetër. Qëfar i pengon njerëzit të besojnë kër u vjenë ullëzimi dhe të kërkojnë falje nga zotë i tyre, apo presin vetëm që të pësojnë fatin e popujve të parë, ose që të vi dënimi i hapët? Ne i qojmë të dërguarit vetëm si për cjeles të lajmit të mirë dhe para lajmëruas, për mohuasit e besimit polemizojnë me argumentet të rreme për të dobosuar të vërtetën, dërsa shenjat dhe para lajmërimet e mija i marrin për talje kush është më i pa drejtë se ai që kur ja kujtojnë shpalljet e Zotit të vet, largohen nga ato dhe harrojnë se çka në bër duart e ti më parë. Ne kemi vënë perde në zemrat e tyre, që të mos e kuptojnë atë Kur'anin, dhe a kemi rënduar veshët, edhe si kur ti ti thërrasësh ata në rrugën e drejt, ata kur nuk do të uzohen. Por Zotit, është falës i plot më shirë, si kur ti dënon të ata për qëfar kanë bërë, a i do të ashpejton të dënimin, por ata i pret një qast i caktuar, nga i cili kur nuk do të shpëtojnë. Ato qytete, ne i shkatruam kur banorët e tyre bën të këqia dhe, për shkatërimin e tyre, ne kishim caktuar një afatë. Kujto kur musa i i tha djaloshit që e shqoqron te, nuk do të pëshoj së e curi deri sa të arri në vendin ku takohen dy detet, edhe nëse do të më duaj të ulltoj për shumë kohë. Dhe, kur arritën në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata haruan peshku në tyre dhe ai rëshqiti në detë, duke e hapur atë si tunel. Kur kaluan më tej, Musaj i tha shoqëruesit të vet, na jep drekën ton, sepse jemi lodhur nga kjo ultimi yn. A ju përgjithi, shiko, ku ndaluam të a i shkëmbi, unë e harova peshkun. Vetëm gjalli më bëri të harroj, e nuk të thash se peshku mori rrugën nga deti në mënyrë të habitshme. Musa i tha, kjo është ajo që po kërkojmë. Anda ju këthyen në përgjurëmët e veta dhe gjetën një prej robërve tanë të cilit i patëm dhuruar më shirë prej nesh dhe i kishim mësuar nga ana jonë dhije. Musa i tha ati, A mund të të pasoj ty që të më mësosh edhe mua diçka prej diturisë së drejtë që të është dhënë ty? Ai u përgjigj: Ti nuk mund të dorosh dot me mua. E si mund të dorosh pa pyetur para diçkaje për të cilën nuk di asgjë? Musa i tha: Do të më gjesh të dërueshëm në dashët Allahu, e nuk do të të kundërshtoj për asgjë. Hidri i tha, nëse vjen pas meje, mos më pyet për asgjë, dhe e të të shpjegoj unë. Dhe kështu unisën. Kur hipën në një anije, ai i hidri hapi një vrim poshtë. Musa i tha, mos val e hape vrimën për të mbytur udhëtarët e saj, me të vërtet ke bërë pun shumë të keqe. Hidri tha, a nuk të thash se ti, nuk mund të durosh me mua, a i u përgjishë. Mos më qëvto, për atë që harroa dhe mos më ngarko me vështërsi në punët e mija dhe që të dy vazhduan të ecin. Deri sa takuan një djalosh, të cilin ai hidri e vrau, dhe musai, përse e vrave një njeri të pafajshëm që nuk ka vrara skënd, vërtet që ke bërë një pun të të mershme, ai u përgjegj. A nuk të thash se ti, nuk mund të dorosh me mua, Musa i tha. Nëse pas kësaj do të pyes sërish për qëfar do gjëje, atëherë mos më mbaj më në shoqirin të ndë. Tash ke arsye të mjaftueshme nga ana ime për të ndarë prej meje. Dhe që të dy vazhduan të ecin deri sa arretën në një fshat, dhe u kërkuan banorëve të ti që të jepnin për të ngrën, por ata nuk i pranuan musafirë aty ndeshe një mur që ishte duke u rëzuar dhe a i hidri e drejtoj. Musa i tha, si kur të kishe dashur ti, mund të kërkoj e shpërblim për këtë. A i tha, kjo është ndarja ndërmjet meje dhe teje, unë do t'i shpjegoj ty ato gjera për të cilat nuk mundet të dëroshë. Sa i përket anijës, ajo ishte pron e disa të varëfërve që punonin në detë. Unë, desha të dëmtoj, sepse prap atyre gjendet një mbret i cili merë të me dhunë gjdo anije të mirë. Sa për djaloshin, prinderit e ti ishin besimtarë. Ne e dinim se dashuria për të do t'i qonë të ata në të keqe dhe mohimë dhe dëshiruam që Zoti i tyre në vend të ati tu jep të një më të mirë, më të pastër dhe më të mëshirshëm. E sa i përket murit, a ju takon të dy gjelmoshave jetim në qytet, dhe në në të gjende një thesari i tyre. Baba i tyre kishte qenë njeri i mirë, prandaj Zotë ju dëshiroj që ata të arrinin moshën e pjekurisë, e ta nxerrën thesarin e tyre si mëshirë nga Zoti i yt. Unë kët nuk e kam bër sipas gjykimit tim. Ky është shpjegimi i asaj për të cilën ti smundet të, smunde të duroj. Ata hebrejt të pyesin ty Muhammed për Dhulqarnainin, thuaj, unë do t'ju tregoj disa lajme për ta. Ne i dham ati mundësi në tokë dhe i dha mjetë e rrugë për të arritur gjdo gjë. Kështu që ajë unisë në një rrugë. Kur arriti në vendin e përëndimit të djelit, pas a i po ulej në një burim të zi balte, dhe në afërsi të ti gjeti një popull, ne thamë, o dhull karnen, mund të ndëshkosh ata, ose mund të bëshmira tyre. Të a i tha. Sa i përket ati që bën të këqia, ne do të ndëshkojmë e pastaj do të këthejt të zoti i vetë, i cili do të ndëshkojmë me një dënim të rëndë. Sa për atë që beson dhe bën vepra të mira, ati i takon shpërblimi më i mirë dhe do t'i premtojmë ati lehtësira. Pastaj ta i një rrugë tjetër. Kur arriti në vendin e lindjes së djelit, a je pa të lindë të mbi një popull, të cilët ne nuk i këshim dhe në gjë për të mbrojtur nga djeli. Kështu ndodhi dhe ne, dinim gjithë shka për të, pasta i mori një rrug tjetër. Derisa kur arriti në mes dy malesh, gjeti rëz tyre një popull, i cili po thuaj nuk kupton të asnjë të folme ata than o dhul dhull karnin vërtetje gjugjet dhe me gjugjet janë nga trastar në tok ata të japim një pages që të ndërtosh një pend mi disnesh dhe atyre a i tha ajo të cilën ma ka mundësuar zoti im është më e mirë nga pagesa juaj Por, më ndihmoni mua me krah, do të ndërtoj një pend midis disjush e atyre. Mësill një blo hekuri, dhe kur aji i rafshoj dy anët e thepisurat të maleve, tha, fry një zjarit, deri hekuri të skuqet si zjari, pas i tha mësill një bakër të shkrir që ta hedhë në ta. Kështu, ata, je gjugjët dhe me gjugjët, nuk mundën që të kapërcen pëndën dhe asë nuk mundën që të hapin vrimën në të. A i tha, kjo është më shirë nga zoti im, kur të vi premtimi i zotit tim, a i do të rafshoj atë pëndën, premtimi i zotit tim është gjithë një i vërtetë. A të ditë, Ne do të bëjmë që të vërshojnë njëri mbi tjetrin si valët e detit. Dhe do të fryet surit e do të të bojmë që të gjithë së bashku. A të dit, do të atregojmë hap të zi gjehenemin më huesve, të cilët i kishin sytë të mbuluara para këshilave të mija dhe të cilët nuk mund të dëgjonin. Val, amendojnë më huesit Se do të mund të zgjedhin robërit emi si mbrojtës në vendin tim. Ne e kemi përgatitur xhehenemin si vend banim për mohuesit. Thuaj, a doni që lajmëroj për ata që mësë së shumti humbasin nga punët e veta, për ata përpjekja të cilëve ka qenë e kotë në jetën e kësaj bote, dërko që mendonin se po bonin vepra të mira? Këta janë ata që nuk kanë besua në shpaljet e Zotit të tyre dhe në takimin me të. Punët e tyre du të fshihen, andaj ne nuk du të vëm kur far peshe për ta për veprat të tyre në ditën e kiametit. Shpërblimi i tyre du të jetë gjehenemi, përshka të mohimit të tyre, përshka se talëshin me shenjat e mija dhe të dërguarit e mija. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të kemë për banesa kopshte e firdeusit, ku do të qëndrojnë për herë, duke mos dëshiruar asë një ndryshim. Thuaj, si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalët e zotit tim, sigurisht që ai do të shterej, para se së soseshin fjalët e zotit tim, dhe si kur ne të silnim si ndihm edhe një det tjetër si aji. Thuaj, unë jam vetëm një vdekatar si ju, që më është palur se zoti juaj është një zoti vetëm. Kështu, ku shpreson takimin me zotin e vetë, le të bëj vepra të mira dhe të mos shëqëroj askën në adhurim zotit të vetë.